Bazuar në të dhënat operative që kemi grumbulluar deri në orën 17, sepse pas orës 17 nisur edhe nga një fluks në rritje që ka tash në orët e mbrëmjes, nuk kemi kërkuar më nga komisionet të updatejnë të dhënat, por me dhënat e orës 17, shifra është diku rreth 13.700 votues që afron me rreth 54% pjesëmarrje. Përgjithsisht ka qenë ditë e qetë. Unë dhe disa nga antarët e komisionit kemi lëviz në teren, unë personalisht kam inspektuar Elbasanin, Belshin, Cërrikun, Kuqovën, Beratin. Nuk ka patur probleme. Ka qenë ditë e qetë votimesh. Presim të kemi një rezultat dhe më të mirë sësaj që ka shënuar ora 17 e pas ditës, sepse kemi dhëna që tani në mbrëmje, një pjesë e votuesve, një pjesë e antarëve të Partisë Demokratike janë afru përsëri tek kutitë e votimit për votuar. Zoti Gjana, ka pas raste kur demokrat me tester partije janë drejtuar qendrave të votimit për gjatë ditës së sotme, nuk e kanë patur emrin në lista, duke qenë se listat sipas asaj që keni deklaruar vetë ju janë të kurur në 25.400 antarë, ka patur raste kur kanë shkuar demokrat me tester partije, nuk kanë patur emrin, por kanë votuar? Nga të gjitha të dhënat që kemi përmes informacioneve, por dhe nga të dhënat që unë pash në të qendra votimi që unë vetë inspektova, ka patur një fluks jo të vogël individësh që kanë votuar dhe janë në lista të veçanta, u janë majtë identitetet, emër, mbiemër, numri i kartës identitetit, natyrisht kanë votuar individ që kanë patur kartat identitetit. Nuk është planuar kërkush pa kartë identitetit, sepse ka pas tentativat simpatizantëve që kanë paraqitur me dëshirë për të votuar, por për të mos e komplikuar dhe për të mos e përlyer procesin nuk është lejuar askush nga këta, kështu që është një numër relativisht i lartë dhe nuk janë kthyer. Nuk kemi dhëna që është kthyer kush. Nuk është se janë ofruar për të votuar antarët Partisë Demokratike që në 2-3 muajt e fundit kanë votuar në subjekte të tjera, kanë bërë zgjedhje të tjera. Dhe nuk e kam këtë dhënë që të kenë ardhur apo qoftë dhe të kenë debatuar ose të kenë kërkuar me insistim që bëjnë. Duke qenë se ju thatë se keni inspektuar në teren, keni patur raportime që antarët Partisë Demokratike mund të jenë ndaluar ose këshilluar që mos të shkojnë ditën e sotme në votime? Keni patur raportime nga mbase kryetarët e komisioneve? Jo, nuk kam hasur. Nuk kam hasur, nuk kemi të raportuar dhe nuk kam hasur në këtë gjithë të territor që tashun kam shkuar nga Elbasani, në gjithë të zonat deri në Berat dhe jam kthyer më radhës, nuk kam hasur. A ka qendra votimi që vazhdon ende votimi dhe kur mund të kemi rezultat para? Nga që i kemi të në një, do të thonë, një grup në WhatsApp të gjithë kryetarët e komisioneve, tani që dola para jush, vazhdojnë të thonë që vazhdon votimi, vazhdon votimi, vazhdon votimi. Çështja është e zgjidhur, sepse operohet njësoj si në rastet e zgjedhjeve, me udhëzimet përkatëse që në qofse në moment, në orën 7, në atë moment, ka individ që presin për të votuar, lejohen të votojnë dhe në momentin që ta mbyllin. Nuk kthehet kush mbrapa. Zotë Gjani, një pyetje. Ju keni publikuar pak ditë më parë një listë prej rreth 25.000 antarësh me drejt vote në këtë proces. Po, këta antarë ishin si pasojë një procesi, pra kishte antarë të ri, të antarësuar pra jo, Partisë Demokratike, apo ishin ekzistues? Jo, edhe një. I gjithë procesi i evidentimit të antarësisë është bazuar në regjistrin elektronik të Partisë Demokratike të vitit 2021. Nuk bëhet fjalë për antarësime të mëvonshme dhe për antarësime, pse edhe me statut. Në çdo palë zgjedhje është e palejueshme që të antarësosh në 6 muajt e fundit, sepse ka tendenca të kësaj natyre. Qoftë dhe strukturat e bazës, qoftë dhe dikush që do të bëhet kryetari seksionit apo i grup seksionit, e bën të tendencë që të zgjedh disa antarë të rinj, të bëj disa antarësime të reja që të mund të garantojnë votën e tyre. Prandaj ata janë ndaluar, nuk kanë antarësi. Për ta vazhduar, në zgjedhjet e vitit 2021 që i keni drejtuar juve, unë e kam ndjekur si proces dhe identifikimi i votuesve bëhej me kartë antarësie dhe kartë identiteti. Ndërkohë ditën e sotme pam që votues u mjaftonte vetëm karta e identitetit. Karta e identitetit, karta e jo nuk ka ndryshuar asgjë. Karta e identitetit është përdorur
vetëm për rastet e atyre që kanë emrin në listë, do thotë ata që kanë emrin në listë, janë regjistruar në elektronik të Partisë Demokratike, do thotë kanë emrin në listë sepse janë anëtar të Partisë Demokratike. S'kam nevojë të vërtetojnë anëtarësinë me dokumentin. Karta e identitetit u kërkohet me qëllim që a është ky personi që do votojë? Un ti e ke emrin Osmani ka emrin në listë. Më duhet dhe karta e identitetit vërtetë që po ti Osmani që do votosh. S'ka nevojë për ka, nësa karta e anëtarësisë u shkërkuar të gjithë atyre që nuk kanë patur emrin në listë dhe janë paraqitur për të votuar. Ata po, ata duhet të paraqesin dokumentet e anëtarësisë, do të paraqesin dhe kartën e identitetit. Zoti Gjana, sa legjitim është procesi për sa Këshilli Kombëtar ka shpallur pavlefshme zgjedhjet sot? Lidhe online të zhvilluar nga zoti Gazmendbar. Nuk ka patur Këshilli Kombëtar të Partisë Demokratike. Unë besoj që për këtë jemi të gjithë qartë. Procesi ka përfunduar në gjykatë dhe besojmë atëherë edhe një herë, më vjen keq por ju kanë depozituar vendimin së bashku me anëtarët, me emrat anëtarë. Se Këshilli Kombëtar. Pse nuk prisni? Këshilli Kombëtar, Këshilli Kombëtari para 3 ditëve, e di si është. Jemi se jemi edhe në sezon dhe po jo për ta banalizuar, por për ta bërë pak me humor. Është si kubostani që është në treg. Të keni kuptuar që shumë herë kapim pashije, sepse edhe në bimësi, edhe tek gjallesat dhe shoqëri njerëzore ka kështu fenomene shkartimi. Ai është një këshill kombëtar që ka shartuar bostan me kungull dhe pastaj ka dalë shoqërinë që blen atje. Nuk është referoni ndonjë bashkëpunimi. Këshilli kombëtar i Partisë Demokratike. Sepse atje kush këshill? Zoti Gjana, ai këshilli kombëtar. Këshilli kombëtar, këshilli kombëtar. Po patjetër. Këshilli kombëtar që kemi mbledhur ne janë të gjithë ata që janë votuar në 2021-shin. Në kuvendin e fundgushtit të 2021-shit. Nuk janë dhe, të gjithë, zoti Gjana. Dhe që të gjithë, dhe nuk janë bërë pjesë, nuk janë bërë pjesë ata që janë tek Këshilli Kombëtar i partisë tjetër. Zoti Gjana, po pushimi që e përcaktoni këtë e ka përcaktuar vota e demokratëve, kush është Këshilli Kombëtar? Vota e demokratëve ka përcaktuar, por secili antar i Këshillit Kombëtar ka bërë një zgjedhje dhe nuk mund të pranojmë ne që në konflikt interesi të tjerë antarë dhe në një Këshill Kombëtar tjetër dhe në Këshillin ton kombëtar. Zoti Bardhi ka thënë se të përjashtuarit nuk kanë votuar. Zoti Gjana, Zoti Bardhi ka deklaruar jo, se nuk kanë votuar. Si strukturë Partisë Demokratike jo. Po. Si strukturë të rithemelimit po, sepse është shpallë publikisht gjithandaj. Zoti Gjana, të lutem, të mos të bëni nga përpara në Partinë Demokratike dhe një person që keni shërbyer në Partinë Demokratike për vite me radhë. Nga të dhëna që ne disponojmë, ditën e sotme kanë votuar vetëm 8 nga 52 deputetët e zgjedhur në cilën e Partisë Demokratike. Zoti Gjana, për te mbështetjes tuaj, si ju duket si një veteran i Partisë Demokratike kjo situatë? Nuk them se është një situatë normale, natyrisht sepse janë deputet që janë zgjedhur me votën e demokratëve. Por, po të kthehem shumë herët në histori, mund t'ju them që dikur kanë funksionuar listat e proporcionali dhe ka patur raste që në listat e proporcionali kishte njerëz që priteshin të bëheshin deputet sa po t'lirojshin një vend dhe dikush kishte dëshirën që të mos i lejonte të vinin, të kapnin karrigën në parlament, po ne s'kishim më drejtë dhe problemet. Ata është zgjedhje tyre, është dëshirë tyre që të bëjnë. A është normale? Jo. S'është normale, por është zgjedhje e tyre dhe vetëm një gjë do të jetë qartë. Në asnjë rast, dhe unë po ju them dhe në situatat më të vështira që ka pasur këtu. Se ka pasur situatë më vështirë se kjo? Po, ka qenë 97, sigurisht. Sigurisht. Edhe një, ka qenë, do me thonë, ringritja e Partisë Demokratike në 97 ka qenë një proces shumë i vështirë. Edhe tani është një situatë e vështirë, është një natyre tjetër, po është e vështirë edhe tani, por unë po e them që edhe në ato situata më të vështira, edhe në ato herë kur kryesia e Partisë Demokratike në 97 po thuj se u shkërmoq dhe nuk vinte, dhe ishte pak vështirë të merje vendime në kryesinë e partisë në 97-ës, dirësa u bënë disa zëvendësime dhe kooptime, asnjëherë nuk është pranuar që vendimet t'i marë grupi parlamentar. Grupi parlamentar është funksion i partisë. Vendimet politike i merë partia. Grupi është struktur e cila zbaton vendime politike të partisë. A është situatë normale që nga 50 kanë mbetë 7 dhe 8 që vazhdojnë të përkrahin Partinë Demokratike zyrtare? Nuk e konsiderë normale. A mund të bëjmë komente mbi të drejtën e tyre për të zgjedhur se ku shkojnë? Jo. Por në fund të themelimit të
E para, në qofë se bëjmë fjalë për majorancë dhe minorancë të grupit parlamentar, ende majorancë e deklaruar, do presim shtatorin, sepse ju e dini që në fillimin e çdo sesioni parlamentar, deputetët deklarojnë përkatësinë politike. Majoranca vazhdon të jetë grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Vetë qartë për këtë. Ka një situatë tani që nuk vin tek Partia Demokratike, nuk vin grupin parlamentar të saj, do pritet fillimi i shtatorit për parë se cila do të jetë deklarata që do bëjë secili prej tyre. Nuk mund ta projektoj unë, e ka secili të projektuar vetë. Do presim shtatorin sepse shtatori dhe janari janë dy hapjet e sesioneve parlamentare ku deputetët kanë të drejtë të deklarojnë përkatësinë e tyre partiake. Kalofshi mirë. Shifemi nga ora, ndofta nga ora 9 maksimumi. Për rezultatin, kemi, zoti Gjani? Për rezultatin. Keni marrë shampanjë sot? Do hapni shampanjë? Ai që do fitoj mund të hapë shampanjë. Kutë e ma? Kutë e ma? Mos të kemi e sot.